Marrëveshjen e 1 marsit mes Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, kryeministri Rama e ka konsideruar si pjesë të planit të presidentit Meta dhe ish-kryeministrit Berisha për të shpërbërë reformën në drejtësi. Kreu I qeverisë kritikoi edhe kundërshtarin e tij Lulzim Basha për mungesën e karakterit të liderit në drejtimin e partisë. Është pjesë e planit për të lidhur Lulin me zinxhirin e Monikës. Për llogari të Saliut dhe të Ilirit. Dhe pastaj, sigurisht, ose për të marrë pushtetin dhe për të shpërbërë reformën drejtësi, ose për të marrë kokën e Lulit. Ndryshimet që majoranca socialiste do t'i bëjë reformës në drejtësi për kryeministrin Rama janë të konsultuara me ndërkombëtarët. Nuk ka nen të reformës që kalon pa u diskutuar dhe pa u miratuar paraprakisht bashkarisht. Dhe kur them bashkarisht, kam parasysh që nëse njëra nga dyja palët dhe flas për amerikanët dhe për europianët. Thot, jo, nuk kalon. Pas deklaratave të ndërkombëtarve për pastërtinë e kandidatëve, kryeministri tha se në Bruksel nuk ka dëgjuar ultimatume. Kjo temë është bërë një këngë padurushme. Padurushme. Duke kriminalizuar komplet një grup të tërë njerëzish, natyrisht kemi pasur probleme me disa individ, jam probleme që janë adresuar, kemi një ligj